Janë rreth 270 subjekte që pritet shumë shpejt të nënshtrohen në bazë të rregullave dhe procedurave që parashikon ndryshimi i ligjit për trajtimin e të dënuarve dhe paraburgosurve, këtij regjimi të posaçëm që është pikërisht regjimi 241. Por nga informacioni që ne kemi marrë, jo vetëm nga burimet e brendshme kombëtare, por dhe ato ndërkombëtare, ka subjekte të cilët vazhdojnë veprimtarinë e tyre edhe me organizatat MM apo organizatat e tjera dhe kjo është arsyeja për cilën është e nevojshme marrja e kësaj mase në këtë kohë. Është menduar që do ketë ambiente të posaçme në institucionet që kanë seksionet sigurisë së lartë, ku seksionet posaçme do t'i dedikohen pikërisht zbatimit të regjimit 241.